Skënderbeu ka mbyllur përgatitjet për ndeshjen e së dielës në Shkodër. Kundër vllaznisë, bardhëkuq do të kërkojnë me çdo kusht fitoren për të lënë pas atë humbje të parë të vitit kundër luftëtarit. Një fitore kërkohet me çdo kusht nga Skënderbeu edhe për të mbajtur diferencën me ndjekësit më të afër, duke u përpjekur të përfitojë edhe nga përballja direkte mes tyre. Një ndeshje e tillë vjen në një moment të mirë për Ilirdajën, që ka marrë lajmin e rikthimit të Radasit, Muzakës dhe Ali Sowes, të cilët do të jenë në dispozicion për këtë takim. Duke u nisur nga këto rikuperime, duke se trajneri Bardhëkuq nuk do ta ketë as pak të vështirë për të hedhur ekipin më të mirë nga minuta e parë në fushë kundër Shkodranëve. Në port, kapiteni Shei do të ndiqet nga mbrojtja e formuar nga katër të zakonshmit, Vangeli nga Ediasta, Mici nga Emajta dhe Radas me Jashanicën do të kompletojnë këtë repart. Osmani do të luajë si ekran para mbrojtjes dhe disi më avancuar do të jetë Sabien Lilaj së bashku me Gjergji Muzakën, i cili ka lënë pas dëmtimet fizike. Vila do të nisë ndeshjen nga Stoli për të bërë vend treshës së sulmit të formuar nga James në të majtë, Gavazaj në të djathtë dhe sulmuesi Ali Sowe në qendër të ofensivës Bardhëkuqa. Ky pak a shumë është edhe formacioni më i mirë i Bardhëkuqve në këtë javë, ku Daja me shumë mundësi nuk ka se çfarë të ndryshojë.